Crești un pic boaz, zonja gërva la shfarës, zëvenës kërë ministre dhe ministre për vetjashme, me datën 6 kusht të të njëtit vetë, pra të vitit 2021, i ka nëshkruar letër për mes të cilit ministrit Danka, ju ka dhënë pëlqimi për nëshkrimin e këti memorandumit të bashkëpunimit. Pra, këj memorandum është nëshkruar në kundërshtim të plot me ligjin për dy arsye. Arsyeja e parë është se ky memorandum është nënshkruar me një OJQ që nuk është subjekt i marrëdhënies ndërkombëtare. Dhe së dyti, e njëjta, përmban obligime financiare mbi 1 milion euro për qeverinë nga buxheti i taksa paguesve tonë.